duke e ditur çka ndodh në rrethanat e shoqërisë tonë, atëherë kjo mund të jetë pozitive. A transparenca është ajo që e bën të besueshëm në sistem gjyqësor, por gjykatat fund fundit do të vendosin bazë provave, sepse na këtu flasim për mendsh. Kur që shkojnë çështje të gjyq, pastaj ato secili detaj është i rëndësishëm, secila provë është e rëndësishme. Na flasim këtu çka të tjerët na thonë, çka të tjerët na transmetojnë, po gjyqtari sheh sene të ndryshe. Edhe gjyqtari do të më vendos, a ka prova, s'ka. Prova që vërtetojnë faktet relevante. Nëse provat është e padiskutueshme, çështja është e prova e pevron gruën aty, ky prova gjyqtari pension. A që e kanë shumë kamro, dhe me këtë ras presioni publik, është i mirë. Këtë ras, do më dhe mos më arsye të këtu gjykatësit, do më dhe kim me cindra raste që kanë do dhe kanë shumë, a i vë që okon patriarkale dhe okon një farë provinciali i kotë, a gjyqtari komplet jo kompetent edhe zero vedije sensitive për drejtat e njëri. Nuk mund është mishti këtë rasë të rrësë familje. Presioni publik, unë s'po thamë me linqu, atë personi që ka po kërë. Familje, mire po arbre, nuk ka shonsa nëse mërynë rasën gjykatën prokurime në shu ashtë pa siguru gjyqtari edhe prokurore edhe të në pojnë procedur që është veç më smarveshe po jodhën familje. Se dhe nasi avokat kur kallu, familje jem të kujdesëm. Një fjallë goje e që ta ban urdhër në mbrojtje 6 mujtë ditë dhe që të familje shkata. Por një fyrje thjesht e merë urdhën. Po atër mbrojtje dhe të... Se limit e papërgjësia, mos pregatitja profesionale dhe romja ndaj presionit publik. Edhe që të kanë efekte. Së pa tham që është mirë me bo presion dhe gjyqë publik, me bo linç ndaj x personit. Por edhe me elon, ftoft, pa e trajtu, kur e shë që këto gjykatat e na dhe kjo përkorriti na, po shkepin pa drejtësi, si janë ka shkepin drejtësi. Gjykata do të me vepru në basë një që të dhe prova. Po vepru në basë një që të dhe prova. Qka po dhujmë statistika, qka po dhujmë po? Qysh i kina gjendje në teren? Po, vërdit është, vërdit, vërdit pak, pritë se avokat. Emisionin e juve është emisionin që e përcjellë non-stop, edhe kur s'marë vetë pjesë këto. Keni folë për populizën politikanëve që shumë herë okonë me venë, pa venë, mirë po mirë që diskutohen. Mirë po egziston edhe një populizëm në sistemin e drejtësisë, jo veç të na. Qa do të të këtë populizën në sistemin? Gjyqtari që dënon shumë, pa mërësish provës... I rritet i ftibari, apo shka? Arbre, i rritet autoritetin edhe në popull, po dhe në institucionë, boni praktikë. Epi 4-5 dënime për shambull për lëndime trupore, ka 7 vjetë, veç kur të pa i departament special ose në apel. Ka ndodhë, ka shqiptoni dënime. Epi dënime për vrasje, të rëndant, 21 vjetë 22, jo këqiftaft këtyne, po da qytetarë tja që ju ndodhë taksirati, ndodhë vrasja, ndodhë aja, 23 katë vjetë 25, 35 dënin për jetëshëm, veç e shë ose në supreme, ose në apel. Mene e avancimi, nuk botë avancimin bost meritave, bost profesionalizmit, buzimit, shqyrtimit, trova që ta orbri, po botë kush po dënon ma shumë. Edhe kjo është një loj populizmin drejtësi. Kjo është procedurave, normale. Jo, procedurat respektuose, procedurat në aspektin gjësor jënë rruga që do të minirë. Qartë, dhe jam interesuar ta di edhe ato se si funksionon në pjesën veriore, si ka funksionuar gjësia. Nëse pjesën më e madhe e atyre përfasuzve në institucionet. Vetëm pak, avokat dhe gash, që ta qëjmë me një linjë dhe bazin. Nëse pjesa e policisë dhe pjesa e përfaqësuesve në institucionin komun kanë dhënë dorëheqje, pjesa e atyre që janë në gjykatë nuk e kanë bënë gjë të tilla, apo jo? Se kanë bënë gjë. Ata e kanë